mendoj që për Shkëndin nuk duhet shumë fjalë për me thonë, është një ndër klubët më të mëdha shqiptare dhe shpresojmë që të kemi një sezon fantastike dhe të bëjmë gjëra të mëdha. Në fakt, nuk është fshetësi që nuk kanë munguar edhe oferta të tjera, të kërkonin gjithandej, por ke zgjedhur Shkëndijën. Pse? Po mendoj që ofertat normal që kanë ekzistuar, por vendosa për Shkëndijën sepse dihet organizimit që ka, dihet planit të cilën e ka Shkëndija, kështu që më vindi ai plan që unë të vija këtu dhe të jem bashkë që do të realizojmë këto plane. Kur thua do të realizojmë këto plane, ke të qartë në kokë, qartë për çka ke ardhur këtu te Shkëndija, çka kërkohet, cilat janë ambicjet, çka kërkon edhe publiku? Por unë mendoj që Shkëndija dihet, është i njëjti gjë siç klubi që kam qenë më herët, Shkëndija gjithmonë është për titull kampion, por këtë vit besoj që do të arrijmë diçka edhe më të madhe. Endrit, ke ndjekur përpara Shkëndijën, çka din Krasniqi për klubin e futbollit Shkëndija, për tifozërin, ballistët? Por mendoj që tifozëria është një ndër tifozëritë më të mira shqiptare që ka. Për Shkëndijën dihet që organizimi i tyre është në nivel tjetër me klubet tjera, kështu që na mbetet ne që punojmë për këtë klub të jepim maksimumin dhe të arrijmë atë që klubi e ka planifikuar në fillim të sezonit. Është herët për të folur se si ndjehesh, por nga kjo që ke parë deri tani, pritja në klub, bisedimet, organizimi, prezentimi, e vjen me plot qef, je kënaqur si ndjehesh në këtë rast dhe beson që ky klub në fund do dal për ato që ke ardhur, do arriti ti realizoj ato objektiva? Mendoj që qysh fillimet, takimet e para me anëtarët të klubit kanë qenë shumë të mira, trajtimi deri me tash është shumë i mirë dhe jam shumë i kënaqur. Për këta edhe une i detyrohem këti klubi nga trajtimi që ma bojnë që të jepi maksimumin dhe të arrijmë ato objektiva që kemi. Çka mund të presim nga Krasniqi? Le të jetë një befasi.